Të gatuaj me Albanë vion në pjesën e dytë, mirëseerdhët edhe një herë për t'u treguar recetën tonë të tretë. Le ta nisim bashkë, ta përgatisim atë dhe të presim edhe recetat e tjera të jenë gati për t'i shijuar. Çfarë jemi? Jemi si po patjetër në recetën e Sintiashit jemi. Po. Kemi orizin, nëse ju e keni orizin të pabërë, unë e kam të bërë dhe them vazhdimisht mbetjet e duhura, patjetër mbetjet e duhura në frigorifer, unë i konsumoj. Ai revolucioni frigoriferit më duhet domosdoshmërisht. Edhe çfarë? Ju të gatuajmë Albanën, të gatuajmë revolucionin frigoriferit, është akoma dhe më mirë. Ose të gatuajmë me çfarë kemi. Ah, bravo. Kjo është, kjo më më josh, më pëlqen. Revolucioni është pak i madh. Çfarë? O këtu. Jo, shif, ne flasim, ku flasim për revolucion, nuk flasim për revolucione të mëdha. Njerëz vegjël bëjnë revolucione të mëdha. Këtu un kam orizin e duhur, kam një gotë, një filxhan çaji, kurse ju e keni në gjysmë filxhane sepse merr masë dhe është nga orizi që shton. Kokurgjëri, kokurgjëri. Kam qumshin që mua pa tjetër më duhet në një filxhan, më duhen 4 filxhane gjysë, diçka të tillë, më duhet me qumësht. Kjo është raport. Pa tjetër, sepse jo të gjithë mund të kenë këto oriz, dhe shumë shumë mirë, masën e qumshit e shikojnë me, me sy. Pa tjetër që kam një të verdë veze, kam shtesa ime është një kanel, mund të shtoni pa tjetër vanilje, vanilje të lëngësht, çfarë të doni ju, çfarë do lloj vanilje të keni. Dhe pa tjetër kemi një seshten që unë do të atres me një të verdë veze dhe çfarë. Dhe kam parfumin më të mirë që ka dhënë nëna natyrë, që ka dhënë Perëndia, si të doni ju, kam barbarozën. Ose i dërshan, si shton të ronë, si të i dërsha. E kam këtu, e thjesht e kam lënë për një aromë pak më specifike, më specifike. Pra, le të gatuajmë pak fare më ndryshe, pak fare më ndryshe. Unë e largoj pak kapakun se mua vërtet më duhet edhe çfarë. Edhe çfarë, kam zgjedhur këtë tenxhere sepse më pëlqen kjo ngjyrë dhe shumë shumë më pran. Dale këtu. Sa gota do të shtojmë? Pra, shtojmë. 4 si gota, 4 gota qumësht Tradita, që është një qumësht vetëm nga fermat e vogla. Kemi thënë dhe kemi shpjeguar herë pas here se si vjen Tradita në tryezën tonë, sidomos qumështi Tradita, duke u fokusuar tek fermat e vogla me 7 deri në 20 krer lop, të cilat monitorohen dhe kontrollohen nga kompania Lufra, dhe më pas ky proces kalon në një linjë të veçantë pasterizimi dhe homogenizimi. Qumshi Tradita është një qumësht me 3.5% yndyrë, sikundër shporta Tradita me vlera dhe shije nostalgjie, shije Tradite, siç është Kosi Tradita, siç është Kira, për cilën kemi folur vazhdimisht dhe kemi treguar benefitet që marrim prej saj. Mjafton të përmendim që kemi 16 lloje të ndryshme proteinash. Pra, Tradita gjithmonë është një shije që mbahet histori dhe për çdo shitje 5 lekë shkon në ndihmë të fermerit, duke i suportuar, duke i mbështetur në punën e tyre. 5 lekë për çdo shitje shkon pra në mbështetje të fermerëve. Ja kështu. Ja më shoh edhe pak qumësh këtu. Dhe pak qumësh këtu. Aq, shumë shumë mirë. Edhe këtu, pa tjetër. Keni se shteja? Po. Që ta tresim pak. Ta marrë këtë që të ja, edhe tresu me një të voçkë. Êshtë e madha jo për ata që okay. Nuk do të ndihmoj. Një lukë të vogër, sepse me një herë ja. Që me ndohet të një se shteja. Ose këtu, me lugën që ke, ose me tjetër. Pa tjetër, unë kam të lugën këtu. Që dirësa të ngrohet, pa tjetër 5, 6, 7, 8, në maksimum. Në maksimum, ngrohet në maksimum. Dhe shtohet aty më pas. Ja, të këtu dhe çfarë? Ngrohet qumshi dhe shtohet orizi. Pa tjetër që orizi tek ju, deri sa të filloj dhe të zbërthehet kokra. Pra, orizi të marri atë ngjyrën e bardhë. Kur themi që qepa të bëhet atë jo e bardha e të dukshme, ju kemi dhe tek orizi. Është ajo e bardha e theksuar, si që kam unë aty. Shumë shumë mirë, kam mënyrat të ndryshme, unë të përdoj tradicionalen tonë, pa tjetër. Ka mënyra të ndryshme shumë shumë mirë me pjekje. Patjetër që është me pjekje, mund të shtojmë limonin, mund të shtojmë kanellën. Por me pjekje kë? Në pjekje të... sultjashe në pjekje. Ai, po, ne kemi në pjekje, po, me pjekje kemi dhe ne. Pra që vendoset në tava individuale. Po. Gjithë procesi kalon siç po e shihojmë tani, a pasapi. Edhe këtë e kam këtu. Dhe më pas futet në furrë. Po. Pra, presim të ngrohet qumshti, kemi tretur një seshten, kemi përzier të verdhën e vezës me pak qumësht, kemi orizin gjithashtu, dhe sheqerin, vaniljen po. Dhe patjetër un shoh që është gati qumshti. Është ngrohur dhe do të shtoj me rasën e telit sultjashin. Edhe një herë kjo vizit i kishe zirë se se mbajt ta mend? Po. Unë e
themi, unë e kisha në frigorifer. E kisha të gjysëm të zjerë. Tani jam disa kisha gjysëm të zjerë. Do ta shtojnë siç është tamam rradha. Thjesht mua minutazh i zjerjes, mund të më pak dhe ambisat, okay. Derisa të zbërthehet kokra, që fillon edhe ky oriz i kokur gjor shton. Shton. Dhe është për çfarë? Është për ai që është për supën, për supën dhe për sultiash. Normalisht dëgjojmë vazhdimisht që themi duhet oriz për risotto. Po, për të bërë një sultiash, normalisht e mund ta shmangim dhe atë orizin e risotos. Po. Pra, vazhdimisht ne duhet të përdorim telin e rahas. Për çfarë arsye? Arsyeja kryesore është që në moment që ne e lëm pak, e kemi për bëjmë punë të tjera, normalisht orizi ka peshën që fillon edhe ngjit poshtë. Po, sigurisht. Ngjit. Dhe orizi me qumshin ka një aromë më të rëndë se fasulja në ngjitje. Po. Kështu që kujdes. Unë do të shtoj masën e sheqerit. Sheqerin sipas dëshirës tuaj. Sipas ëmbëlsirës që duam të jetë. Po. Unë faktikisht më pëlqejnë pak gjërat me të ëmbla, pa tjetër, më pëlqejnë, edhe pse është gabim, por ja që s'kam çfarë të bëj. Ku? Nëse ju doni të shtoni vetëm vaniljen, shtoni vaniljen, po çfarë? Pa asnjë lloj arome. Përse pa asnjë lloj arome? Sepse si vanilje pa asnjë arome. Është aromë vanilje, po ka portokall, ka rum, ka limon. Prandaj vetëm vanilje, vetëm vanilje. Dhe kur është vetëm vanilje, nuk na ndikon në asnjë lloj arome tjetër përveç vanilja. Vanilja është aroma e ëmbël që përdorim ne, kaq. Është e ëmbël. Unë me që dua të përdor barbarozën, vërtet që është diçka shkelulja që po. E kemi në përvazo, në balkon, kudo. Është disi më ndryshe, është disi më ndryshe dhe e di shumë mirë që nuk e keni përdorur, e di shumë mirë, por ja që kur gatuajmë eksperimentojmë. Më duket se përdoret më shumë në këto glikot, në glikot, në glikot, në reçela. Do t'japin një aromë tepër të veçantë. Pra, do t'japin një aromë tepër të veçantë. Dhe çfarë? Barbaroza shkon shumë mirë me kanellën. Me shkopin e kanellës, qoftë edhe plumbi, pra, qoftë edhe shkopi. Çfarë? Kam vendosur shkopin, që mos më japi atë aromën e fuqishme që jep kanella e bluar. Ose i dërshajnë, siç mund të thoni ju, sikurse edhe shkopin e kanellës. Dhe çfarë më ngelet mua këtu në aromë? Më ngelet vanilja, që është aroma e sheqerit. Dhe besomni që këto tre aroma shkojnë më së miri. Për çfarë? Nuk më duhet limoni. Patjetër që gatimet turke ka, siç kemi ne krahinoret, edhe Turqia ka krahinoret, përdor limonin. Jo limontoz. Jo limontoz. Shohim edhe një vështrim tani recetës, ti lexojmë përbërësit sepse është shumë rëndësishme raport që do të kenë secili në tenxhere, duke e trazuar vazhdimisht që të mos arrim tek ajo ngjitja për cilën folëm. Sultjasht i pjekur në furr, gjysmë gote oriz. Me të njëjtën gotë që masni orizin, do të keni 4 gota e gjysmë me qumësht. 4 lugjelle me sheqer. 2 lugjelle nisështe, një vezë, një verdh veze, barbaroz dhe vanilje e pastër. Çfarë bëm? Ngrohëm fillimisht 4 gotat e gjysëm me qumësht në një tenxhere, më pas aty, pasi u ngrohë qumështi, shtuam orizin, ne kishim gjysëm të zjerë më përpara, shtuam aromat, vanilje e pastër, barbarozën dhe kanellën, shtuam edhe sheqerin, dhe tani jemi në prike që kjo mas të trashet pak, të marrë një formë më të plotë, pra, pas, masën e plot, unë e kam të zjerë dhe në momentin që ndeshet me qumshin që kishte temperaturën çfarë, temperaturën e gishtit, derisa të duroj gishti, e kemi thënë dhe për zërjen e kosit, kur duam të zëm kos, çfarë, të gjitha do t'i kemi, zërjen e kosit, të djathit, të gjitha do t'i kemi në tryezë. Pa tjetër që po, sepse anvisat, si shkemi bukën, gjithshka. Po, gjithçka. Ky sezon do jetë pak më ndryshe. Do jetë, kur themi, natë tradicionalen. Djatë në kushtet e shtëpisë. Është një sfidë, po, këtu në rrezë dielli, po, patjetër që do të japësh, patjetër. Po, patjetër që po. Një sekondë. Na duhet se na duhet shumë qumësht. Të gjitha dhe unë kam të para, të lexuara patjetër, patjetër të lexuara. Ka eksperjenca njerëzve. Patjetër, gjithçka, gjithçka. Në pak e nga pak bëhet burr, bëhet murr. Okej, do marrim, do t'i themi kompanisë Lufrat, na sjelli. Po. Sa litra qumësht tradita mund na duhen? Na duhen një 5 bidona? Po jo, edhe 4, edhe 4, edhe 4. Në rregull, t'ia kërkojmë këtë gjë që të bëjmë qumë djathin vetë, ta provojmë një herë si. Po. Pra këtu unë ose ta marrim direkt nga ferma e tyre. Çfarë? Un këtu. Pra un jo. Asu diskutohet që nga ferma e tyre
anvisat marrin dhe unë përdor, por çfarë? Po ne përdorim me këtë ekskluzivitetin e rezediellit. Pse? Ekskluzivitetin i rezediellit. Tu ku kam unë nisë shten. Të holluar me qumësht, patjetër që çfarë? Mbas 2-3 minutash do të filloj të rëndohet teli. Po, nisë shtenë në qëfar faze ja hodhëm ne? Pra, pra është zjerë orizi, pa tjetër që është zjerë orizi. Është forcuar, është trashur pra, masa. Kokra ka shpërthyër sa që duket, dhe është, po. Këtu ma nuk do më duket është okay. Këtu, sa asu diskutohet. Pra, pasi ka zjerë orizi, pa tjetër pasi ka zjerë orizi, dhe në visat e din për zjerë në orizi, ne do t'a lëmë 15 minuta, vash. Okay. Me pjekje në furë, dhe ndënjën më pas, sepse nuk konsumohet kur i ngrot, janë ato gatime që konsumohen të ftohta, pra akoma nxehtësia që është në tenxhere e përcjell bën sërish vlimin e gatimit. Po. Në rastin ton të ëmbëlsirë, syltjashit. Tani këtu tek tasat mos duhet të shtojmë pak ujë në fund. Atëherë nuk do shtojmë, jo, tek tasat nuk shtojmë, por do shtojmë te tava. Te tava. Okej. Okay. Atëherë, un këtu kam. Ja një sekond, prit një sekund të marrë. Shtojmë ujë te tava në mënyrë që të vloj uji dhe të ndihmoj pastaj tasat e vegjel, të cilat do të jenë tash të mbushura me sultjashin, për t'i vendosur ato në furë dhe për t'i shtuar, edhe kemi dhe të verdhën e vezës pashtuar ende, të cilën e kemi zbutur pak në qumësht. Pa tjetër që do të shtoj ujin. Pra shtrojmë një bazë me ujë dhe vendosim tasat. Këtë e vendosim në mes. Ka një lëmë të këtu që unë t'i mbush. Të duhet një garushë dhe ja, të një që ti marrën po, gradualisht të gjitha. Mas, është kjo mas. Jo e trash, jo e trash, jo më kotë me themi masat, jo më kotë. Pra, i mbushim të gjitha. Dhe. Kemi tre të vegjël dhe një tas të masë. Të shoj masa që do na teproj. Ja. Ato që na mund të na teproj, nëse do të na teproj, lëm ashtu në tenxhere siç është dhe japim një vlim tjetër të përfunduar. Kemi. Pa tjetër që mua më duhet i kem. Pra kujdesi që duhet të tregojmë gjatë zjerjes së orizit edhe trashjes së masës. Sepse mua më duhet të vendos masë sepse ngjit vetë verdhën e vezës. Okej, okay, sigurisht na ndihmon edhe një tenxhere që nuk ngjit, ë? Për patjetër që po, unë the vazhdimisht në gatim ne na ndihmon shumë ena. Ena. Duhet të jetë një përcjellse shumë e mirë e nxehtësisë, vërtet ne nuk kemi bakër. Inoksi tashmë ne me inoks po punojmë. Dhe e zëvëndëson shumë mirë inoksi bakrin. Okay. Tu unë ku i kam, pa tjetër, të një që do marrë. Të verdhën e vezëve. Një lukë. E kjo jip dhe atë njyrën e bukur të artë kur piqen. Është ajo pjata e ngrohtë, ajo ëmbëlsira e pasdites, apo edhe në mëngjes, duke qënë se ka orizin, ka qumështin, ka vezën, që na ka shoqëruar në fëmijëri dhe që pse jo, që kjo mos e rikthejmë. Dhe pse zhytet, do dalë ajo ngjyra e artë në sipërfaqe. Patjetër që po. Dhe këtë recetë tradicionale e gjejmë në shumë restorante tradicionale. Po. Disa kanë filluar që të kenë shtesa edhe me fruta të thata. Çfarë mund të shkonte që është Ara. Shije më e mirë. Jo, lajthia. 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 Po rushi that? Rushi that shkon shumë mirë tek tashuria. Tashuria. Tashuria ka buni. Okay. So, pra çfarë? Jo kemi çfarë lloj frutash kemi dhe ne do t'i përdorim, absolutisht jo. Pra, nëse un, se ka një ndryshim tani, nëse un dua, nikja të vendosim në furrë, dhe nëse un dua ta tani përdor, por si thua ti përmend edhe një herë direkt të tillë unë duhet ta zi edhe pak. Edhe pak. Atë bëjmë se po. të shikojmë dhe të pra bëjmë diferencën mes një sultjashi në sobë dhe një sultjashi në furrë. Por përbërësit janë të njëjtë gjithsesi, vetëm mënyra e pjekjes ndryshon, mënyra ja t'i lexojmë edhe një herë së bashku. Përbërësit e sultjashit përsa i takon raporteve që duhet të ketë qumshti edhe orizi, edhe për produktet e tjera, niseshte, verdha e vezës, sheqeri, vanilja dhe kanella. Unë paka shumë i përmblodha, por për ju nëse keni në dëshirë për ta gatuar, nëse dëshironi që ta përgatisni, ja e lexoj tani direkt recetën në ekran. Sultjash i pjekur në furrë. Jemi me gjysëm gote oriz dhe 4 gota i gjysëm me qumësht. Kemi 4 lugjele sheqer, 2 lugjele niseshte, 1 vez e verdha,
barbaroz dhe vanilje. E di që nuk e keni përdor barbaroz në dertani në sultjash, por Albana e sugjeron barbarozën për t'i dhënë asaj një aromë fantastike dhe sigurisht mund t'a përdoni pasta edhe në gatimet e tjera, në reçel apo në... A, ja ku ndale, shumë mirë. Në gliko, po. Shumë mirë mund të shkojmë reçel. Shumë mirë mund të shkojmë, dhe ne kemi reçelin. Mm-hmm. Do t'a servir për të ftohet, pa tjetër. Pra, tani e vendosim, unë do ta punoj derisa unë mos të kem atë ngjitjen.